Edhe e vrejmë na në përdit shmërin tonë. Gjdo dit e vrejmë me bo me gabu dikosh. Hiq pakon praktiku si islamet. Me bo vish një fjallë të mirë me e folë për din, a e kini pa sa kritika i bëhet. Pse? Për arsye se ka njerëz caktum, edhe individ, edhe çarqe, edhe shqyqyr zotit që ata vetë vetëm po identifikojmë. S'po kemi nevoj na me dalë për i gjamije, me shku më ullumtu me i pa kush janë ata. Ata vetë po na të regojnë se kush janë, janë t'interesun që mos me lonë kanë në biftyr tokës me e livdu fejnë Allahot fëqiplot. As me promovu një vlerë të mirë filt, e as me i kalzu popullit një diçka që është e mirë edhe që e qënë për para. Për ndryshe, do t'jetë në shënjestrën e gjithë atyre njerëzve për cilët Allahu po thotë se ata dëshirojnë me e fik dritën e Allahot fëqiplot. Mirë po Allahu e ka marë përsi për këtë dritë me e plëtsu. Shtrohet pytja, që është shumë interesante me mujtë njeri me e kuptu pse këta njerëz kanë kësi qëndrimi. Pse këta njerëz janë kaq armiqësor ndaj islamit. Është pyetje interesante që na para se me studiu dukurin, edhe para se me na ardhë keq, pse po ndodhë që kjo është mirë me e gjithë një përgjigje në këtë aspekt. Gjithsesi të ndërmu vlazën, unë edhe jë mundu me ledzu, edhe jë mundu me analizu fjalët e Allahut fuqiplot, edhe me analizu të dhanat historike, po edhe me analizu gjendjen tonë, faktike. Edhe ko marrë një përfundim se nëse dikuj i pengon drita, në pyetjen pse i pengon drita, mendoj se e kemi një përgjigje të thjeshtë. Ai ka qef me nejtë në terë. Nëse dikujt i pengon dija, përgjigje është se ai ka qef me nejtë në ignorancë, në padituri. Nëse dikujt i pengon në ndershmëria, morali, edhe këtu përgjigjen e kemi shumë thjesht, ai ka qef me pas pandershmëri edhe imoralitet. Nëse dikujt i pengon islami, ai ka qef mos me pas islam. Ndërsa, pse islami njerëzve mjauzon udhën? Jo njerëzve, disa njerëzve. Islami mjauzon udhën për arsye se islami e bën njerin njeri. Islami e bën njerin të lirë. Islami prej kurxhafit marron diçka. Prej njerit, më falni për këtë shprehje, prej njerit të keq, islami e prodhon një njerit të mirë. Prej njerit të mirë, islami e marron një njerit super të mirë. Dikujt që kjo i pengon.